Presidenti Rus Vladimir Putin e ka krahasuar pushtimin Rus të Ukrainës me luftën kundër Gjermanisë naziste në një fjalim kushtuar 80 vjetorit të betejës së Stalingradit, duke u ndalur tek vendimi i Gjermanisë për të dërguar tanke Leopard në Ukrainë. Ai pretendoi se historia po përsëritej. Është e pabesueshme, por e vërtet, tha ai. Ne po kërcënohemi përsëri nga tanket gjermane Leopard. Gjermania është një nga vendet e shumta që ndihmoi Ukrainën të mbrojë territorin e saj. Duke folur në Volgograd, emri modern i Stalingradit, Putin la të kuptohej se ai mund të kërkonte të lëviste përtej armëve konvencionale. Ata që shpresojnë të mposhtin Rusinë në fushën e betejës nuk e kuptojnë me sa duket se një luftë moderne me Rusinë do të jetë shumë ndryshe për ta, tha lideri 70 vjeçar. Ne nuk po dërgojmë tanket tona në kufit e tyre, por kemi mjetet për t'u përgjigjur. Nuk do të kufizohen në përdorimin e pajisjeve të blinduara, të gjithë duhet ta kuptojnë këtë. Zëdhënës i Kremlinit Dmitri Peskov nuk pranoi të shtjellojë komentet e Putinit, por u tha gazetarëve se ndërsa armët e reja shpërndahen nga perëndimi kolektiv, Rusia do të përdor potencialin e saj ushtarak për t'u përgjigjur. Putin ishte në Volgograd për të shënuar për vjetorin e përfundimit të betejës së Stalingradit, e cila ktheu fatin e luftës së dytë botërore. Mbi 1 milion njerëz vdiqën në betejë, e cila ishte më e përgjakshme e luftës së dytë botërore.